Libra të rinj të dalë në treg këto ditët e fundit duket se kanë qenë të shumtë dhe i përkasin gjenreve të ndryshëm. Të paktën këto 10 ditë kanë dalë në qarkullim mbi 12 tituj të rinj që tashmë janë në dorë të lexuesit. Në librat nga letërsia shqipe vlen të përmenden botimet e dy shkrimtareve relativisht të reja shqiptare, të cilat janë Elvira Dones, që tani vjen pranë lexuesit me librin I Love Tom Hanks për Alla Moderne, dhe autoria Brunilda Zlami me romanin Çmimi i Përjetësisë. Dhe janë pikërisht këto dy shkrimtare që rezultojnë mjaft të shitura për momentin. Po të marrim librat e ri që kanë ardhur javët e fundit, po marrim 10 ditën e fundit, spikat libri artistik, përkthimet kryesisht në gjuhën tuaj. Kemi librat e rinj të autoreve shqiptare, femra të cilat janë për të përgëzuar Elvira Dones, Brunilda Zlami, nga dy shpibotuese të suksesshme Çabe dhe Mfani Seko dhe Toena. Gjithashtu dhe libri historik, i cili gjithmonë e më tepër po zë vend në radhët e lexuesve. Libra të tjerë të dalë në treg me karakter studimor janë Vdekja dhe Busulla nga Jorge Luis Borges, Serbët dhe Shqiptarët nga Luan Shuflaj, Çifti i Dashuruar, Sfida e Marrëdhënieve Njerëzore, një libër psikologjik nga autori Leo Buscalia, Eliminimi i Leadershipit Ushtarak nga Elmas Leci dhe Ditë të Qeta në Klishi nga Henry Miller. Në letërsinë artistike dhe atë për fëmijë në treg gjenden librat Ëndra e Vjedhur, roman nga Aleksandra Marinina, Kush i Vrau Ato Ëndra, roman nga Dhurata Bozdo, Aventurat e Din Pakut nga autori Nikola Nosor dhe Aventurat e Mbretit Matia nga autori Janush Korçak. Por ajo që vazhdon të mbetet ende një problem në tregun e librit është mungesa e ndjeshme e letërsisë artistike për fëmijë.